Shkues të RTK-s, jemi rikthyer në studion e hapur. Me mua Ermal Regjën është kolegu im Milajm Shefkiu, redaktori i lajmeve qendrore. Bashkë do të bisedojmë se ka do të rrjedh lajmi sot, por kryesisht këtë transmetim të drejt për drejt do t'ja u kushtojmë ngjarjeve të cilat po ndodhin aktualisht në vendin tonë. Jemi pritën në fakt shumë zhvillime në vend, për to do të bisedojmë me kolegun Shefkiu. Por nëse regjia e kemi në lidhje të drejt për drejt gazetarin ton Visar Shatrollin, ai është në kuvendin e Kosovës tek ku është mbledhur komisioni për mbikëqyrjen e AKI-s, ku pritet të raportojë edhe shefi i këtij institucioni të sigurisë Shpend Maxhuni. Nëse kemi gazetarin ton në kuvend në lidhje të drejt për drejt, lus regjin Visar, a vë më dëgjën? Po ju dëgjoj. A ka filluar punimet komisioni? Po, si që thatë edhe ju, komisioni për mbikëqyrjen e AKI-s ka filluar mbledhjen e saj, mirë po pa prezencën e mediave, ndërkohë në mesin e pikave që do diskutohen është edhe rasti i fundit i drejtorit Shpend Maxhuni, domethënë drejtorit të AKI-s, ku ditë më parë policia e Kosovës kishte konfiskuar në veturën e familjarëve të tij armë dhe narkotik. Nuk dihet nëse komisioni do të kërkojë dorëheqjen apo raportimin e tij. Jo përmendet që ka më raportu drejtori i AKI-s Shpend Maxhuni, në fakt nuk ardhë dhe nuk ka më raportu drejtori i AKI-s Shpend Maxhuni. Mbetet të shihet cili do të jetë qëndrimi i komisionit të AKI-s, se do të ftojë për raportim apo do të kërkojë dorëheqjen e drejtorit AKI-s Shpend Maxhuni. Ndërkohë RTK dje ka raportuar për këtë rast ku kryesuesja e këtij komisioni, nga nimeti Liu, nuk ka dashur të fundimit të kësaj mbledhje. Domethënë mbetet të shihet cili do të jetë qëndrimi i komisionit. Visar, apo dihet pse nuk ka ardhur Shpend Maxhuni të raportoj apo nuk është ftuar, sepse e kem këtë dilemë. Paraprakisht është rregull e komisionit që pasi që të mbajë mbledhjen të ftojë në raportim persona apo siç është rasti i Shpend Maxhunit. Mbetet të shihet nëse këtë rast pas mbledhjes së komisionit do të ftohet për raportim drejtori i AKI-s Shpend Maxhuni, pritet të shihet. E falenderojmë Visarin për këtë paraqitje nga kuvendi i Kosovës, i cili do t'i përcjell punimet e këtij komisioni për të na raportuar në edicionet e lajmeve në vazhdim. Ndërkohë los regjin që ta ndjekim kronikën e kolegut Nebi Maxhuni, për cilën foli edhe Visari nga kuvendi. Ushtarët janë shembulli më i mirë që tregon se FSK-ja është zhvilluar dhe është e gatshme për përgjithësi shtesë. Këto deklarata i bëri presidenti Hashim Thaçi gjatë pritjes së një grupi të pjesëtarëve të FSK-s që kanë marrë pjesë në garën ndërkombëtare Cambrian Patrol në Britani të Madhe. Në këtë garë ku kanë marrë pjesë 144 ekipe nga vende të ndryshme, FSK-ja ka fituar vendin e tretë. Ky fakt ka gëzuar edhe presidentin Hashim Thaçi, i cili njëherët është edhe komandant suprem i FSK-s. Në kuadër të këtij angazhimi shtesë, shumë profesional, shembull mund të them edhe për rajon, generali dhe ekipa e tij, me këta efror e ushtarë të FSK-s, janë shembulli dhe mesazhi më i mirë që po dërgohet se FSK është e gatshme për përgjegjësi shtesë, është e gatshme të përgjigjet rrethanave dhe situatave të reja të krijuara, natyrisht tash në kuadër të përgjegjësive të reja dhe pas kalimit të 3 projektligjeve nga Kuvendi i Republikës së Kosovës për lexim të dytë në rastin e themelimit të ushtrisë së Kosovës, ndërsa është një hap gjigant, një hap i nevojshëm, i domosdoshëm, edhe pse i vonuar, po rrugë të drejtë. Komandanti i FSK-s Rahman Rama tregoi se FSK-ja mori pjesë në këtë garë për herë të dytë, ndërsa vitin e ardhshëm do të mbahet një tjetër garë ndërkombëtare dhe FSK-ja po përgatitet për pjesëmarrje. Ne vitin e kaluar e kemi organizuar një lloj si gare, e kemi quajtur Shqiponia patrolluese dhe ideja ka qenë që ta bëjmë një test të brendshëm dhe me qëllimin dhe synimin që vitin e ardhshëm ne do ta bëjmë një garë që do të jetë ndërkombëtare, edhe me gjitha ato prevojat që i kemi marrë prej Mbretërisë Bashkuar. Presidenti Thaçi foli edhe për dialogun Kosovë-Serbi, duke thënë se ditët në vijim do të ketë dinamik të re të procesit të dialogut me Serbinë. Këri theksoj
Ky dialog ka kuptim vetëm në rast se ndodh njohja reciproke dhe hapet perspektiva për Kosovën që të fitojmë njohjen edhe nga 5 vendet e Bashkimit Evropian, por dhe mundësia që pas arritjes së marrëveshjes Kosovë-Serbia një proces paqësor të hiqet edhe veto ruse nga Këshilli i Sigurimit dhe Kosova të fitojë një njohje globale. Presidenti në fund foli edhe për zhvillimet e tjera politike, por edhe për ato të sigurisë në vend. Të ndëruar shikues, kemi ndjekur kështu një kronik rreth pritjes që presidenti i vendit i bëre ekipit të FSK-s, e cila u kthye nga garat e Velsit me bendalje të brëndst në Kosovë. Ndërkohë tani në lidhje të drejt për drejt kam kolegën time Trëndëlin Ramadani, e cila është tek Instituti Kolumbus, e cila ka organizuar një tryezë për të biseduar rreth listës së barnave esenciale. Aty po merr pjesë edhe ministri i Shëndetësisë Orhan Ismaili. Trëndëlin, nëse po më dëgjon? Po, Ermal, ne jemi këtu ku ka filluar tani me tryeza e organizuar nga Instituti Kolumbus për hartimin e listës esenciale të barnave. Në këtë tryezë është duke marrë pjesë edhe Ministri i Shëndetësisë Orhan Ismaili, i cili për shkak të angazhimit që ka brenda nuk mundi të jetë pjesë i kësaj interviste. Mirë po ne e dim që debati për listën e barnave esenciale është duke vazhduar me vite, e së fundmi Ministri ka premtuar që do të bëhet revidimi ku nuk do të ketë më probleme barna. Edhe pse kjo mungesë e barnave, listës esenciale të barnave po vrehet shumë në spitalet rajonale dhe në QKUK. Mirë po, sipas ministrit, këto probleme nuk do të ekzistojnë më pas revidimit të listës esenciale të barnave, ku ka premtuar që disa barna do të hiqen nga lista, disa të tjera do të shtohen dhe kështu një herë përgjithmonë do të merr fund problemi me barna. Por për të mësuar më shumë se çka është duke ndodhur brenda, ne i ftojmë shikuesit që pas pak të ndjekin live tryezën. Ermal, nëse po më dëgjon, kaq kisha për momentin, këto janë informacionet që i kam. Po, Trëndëlin, faleminderit shumë për këtë paraqitje dhe shpresojmë që pas pak do të kemi edhe pjesë nga kjo tryezë. Pra, fotoni brenda me kamerë dhe përcjellni punimet e kësaj tryeze. Ndërkohë, shikues të nderuar, kthehemi në studio, me mua është Milaim Shefkiu, kolegu nga dhoma e lajmeve, redaktor i edicionit qendror. Milaim, çfarë do kemi sot? Mirë se vjen Ermal. Si mendon? Pas mbledhjes së mëngjesit është ky orja ime në studio. Si zakonisht e bëjmë konceptin e lajmeve qendrore. Gazetarët më tash në teren, një grupi i mrekullueshëm i gazetarëve, i kameramanëve, dhe stafi tjetër teknik që punon këtu, sa ata janë. Sot lajmi kryesor, besoj, është ardha e zënë sekretarit amerikan të shtetit për çështje evropiane, Matthew Palmer. Ai është dje në Maqedoni, ku vlerësoi lart punën që ka bërë kuvendi për ndryshimin e emrit, tash vjen në Kosovë në një moment shumë të rëndësishëm. Është çështja e bisedimeve, formimi i FSK-s, ushtria, janë çështje tjera që lidhen me aktualitetin. Këto e mbulojmë këtë ngjarje, janë dy takime që zhvillohen sot, është me presidentin dhe me kryeministrin. Domethënë, pasojna është një vizitë e ministrit të mbrojtjes Molit Zi në FSK, gjithashtu ka takime këtu dhe ato do t'i kemi në një kronikë të përbashkët në lajmet qendrore. Edhe si rëndëm, politika e ka përshkruar gati gjatë gjithë periudhës së fundit, domthonë aktualitetin. Vazhdojmë me çështje sociale, gjithashtu që janë çështje të rëndësishme shumë. Fakt, vendi po i kalon disa momente të rëndësishme në rrafshin politik, është çështja e formimit të ushtrisë, po kërkohet konsenzus për dialogun, ende presidenti po vazhdon të kërkon një unitet sa i përket kësaj çështje. Mirë, po pavarësisht gjitha këtyre zhvillimeve politike, jeta e qytetarit është e rëndësishme. Është shumë e rëndësishme. Për këtë çështje kemi gjitha tema, s'mundi të rregoj, po disa që janë më interesant, është problemi i energjisë elektrike, ku po vret një reduktim periudhën e fundit, ndoshta sistemi i distribucionit, megjithatë edhe për këtë punë do të kemi edhe voksa me qytetarë, gjithçka do ta detajizojmë më shumë. Jo vetëm këto, është edhe ngrohja, janë edhe problemet e tjera që lidhen shëndetësia, gjithashtu që e përmendëm edhe lidhen live që e bënëm. Dhe gjitha këto do ta kemi në mënyrë të detajizuar një edicion shumë të mirë besoj lajme, sigurisht e dje par dje dhe do të jetë edhe në vijim. Lajm, kërkoj, po më lutem që gjitha këto tema të realizohen dhe ju dëshiroj punë të mbarë gjatë gjithë ditës. Ndërkohë, po lidhemi me kolegën Trëndëlin Ramadani tek konferenca për
listën e barnave esenciale, të cilën e paralemruam më parë. Është një diskutim profesional të cilën nuk do duhej as media as shoqëria civile të përzijej se si duhet bëj lista esenciale, megjithatë mendoj që kjo sot e kemi mbledh këtë rrugë diskutimi vetëm për një çështje, për të parë edhe që anëtarët e komitetit edhe pjesëtarët tjerë ta kenë të qartë që buxheti, lista esenciale nuk duhet të shihet si listë onkologjisë ose listë një klinike tjetër, por duhet të shihet si një listë e cila duhet të plotësoj 100% nevojat e pacientëve dhe e kemi një buxhet rreth 2 milion euro dhe kjo listë duhet të mbulojë 100% këto nevojat të pacientëve. Njëri nga problemet tjetër që kemi identifikuar dhe që ka qenë jashtëzakonisht i përfolur sidomos viteve të fundit është problemi i insulinave. Për problemin e insulinave deri në vitin 2013, faktikisht deri pas revidimit të listës esenciale që është bërë për herë të fundit, nuk është që kemi dëgjuar diskutime. Deri atëherë kanë qenë në përdorim insulinat humane, ne nuk kemi dëgjuar asnjëherë ankesa që pacientët po ankohen për mos efikasitet ose mos veprim të produktit të insulinës humane. Pastaj ka hyrë në listë insulina analoge, me një çmim rreth 3 herë më të lartë se insulina humane dhe pastaj në mënyrë krejt e papritur ka filluar problemi i insulinave. Të jeni të qartë për media, nuk po flasim për insulinën biosimilare, po flasim për insulinën humane dhe insulinën analoge. Dhe përderisa insulina humane është shumë me çmim më të favorshëm, ajo që është duke ndodhur edhe sot dhe Ministria e Shëndetësisë, po besoj që mundet me nga prezentu të dhona këtu, është i befasueshëm ndryshimi i pacientëve dhe kalimi i pacientëve nga insulina humane, që është insulin shumë e lirë, në insulinën analoge. Një nga anëtarët e komitetit gjatë njërës nga mbledhjet e komisionit kur është pyetur për dallimin e insulinës humane dhe insulinës analoge, e ka përshkruar me një dallim, me një shembull trupinor, ka thonë që ne duhet të shkojmë në katën e 5, e kemi dy mundësi, mund të ngjitemi me lift ose me shkollë, por patjetër do të arrijmë në katën e 5, nuk mund të arrijmë dikun tjetër. Dhe paramendoni nëse është vetëm koha e veprimit kjo që ka e dallon insulinën, dhe nuk po duhet të futem në diskutime profesionale, po i citoj anëtarët e komitetit dhe zyrtarët e OBSH-s, të cilët kanë konsideruar që dallimi është vetëm në efektin e veprimit të barit, në shpejtësinë e veprimit të barit e jo në efekt. Andaj për një dallim të tillë duhet edhe njëherë duhet të jetë shumë anëtarë të komitetit dhe gjithë ne duhet jemi të kujdesshëm se nëse në një vend si Kosova me të arma ka zvogla si Kosova dhe me të arma ka zvogla për shëndetësi sa ka Kosova, nëse ja vlen të kemi në listë këso lloj produktesh, por që realisht ne nuk do të arrijmë të plotësojmë nevojat reale që i kemi. Kjo ishte spaku, kjo ishte një pjesë që kemi analizuna. Megjithatë, besoj që Ministri Ismaili dhe panelistë tjerë do të na bashkangjiten në diskutim dhe në fakt në pikpamjet e tyre për krejt këtë farë çështje. Kisha dashur me fillu me Ministrin zotin Uran Ismaili. Zoti Ismaili tashmë ka fillu revidimi i listës esenciale, qysh e cekëm konsiderohet një prej proceseve më të rëndësishme, po më intereson me ditë për jush si Ministri i Shëndetësisë çka tentoni të arrini me këtë listë dhe a do të jetë kjo listë zgjedhje e problemeve të furnizimit me barna dhe a mendoni që do të ketë një përputhshmëri mes buxhetit 32 milion dhe listës së re të reviduar. Faleminderit. Faleminderit shumë, Saron, faleminderit gjithve sot për një diskutim i cili realisht mbledhet rreth një procesi mjaft të rëndësishëm, i cili proces ka vitet shumëta që nuk ka ndodhur në Republikën e Kosovës.
një proces për cilin po besoj që gjithë e dim që është dashur të filloj dhe se duhet të vazhdoj për të parë një efekt të asaj që duhen. Unë Saranda foli shumë mbi historinë dhe historiatën e asaj se çfarë kanë ndodhur deri më tani në blerjen e produkteve të ndryshme në farmaci, farmaceutike për nevojat e pacientëve tonë. Dhe këto probleme, disa nga këto probleme kanë pas një burim, pra burimi ka qenë tek lista esenciale, jo të gjitha kanë qenë, burimin e kanë pas të lista esenciale, por një pjesë e problemit tyre kanë ndodhur edhe për shkak në mos revidimit të listës esenciale. Ne kemi filluar një proces të revidimit dhe për shkak të ndjeshmërisë të procesit, për shkak të mendimeve të ndryshme, qoftë profesionale, ne kemi kërkuar që të punojmë së bashku me Organizatën Botërore të Shëndetësisë si një palë neutrale në këtë proces. Por pos që është palë neutrale, ne kemi zgjedhur një palë e cila realisht përfaqëson autoritetin kryesor sa i përket dizajnimit të listave esenciale. Pra i ka përmbush të dy kriteret cilat për neve kanë qenë shumë të nevojshme. Në fillim kemi pasur 2 vizita të OBSH-s në Kosovë, të cilat kanë ulumtuar mbi situatën, kanë diskutuar me shumë nga ne, dhe kemi marrë dhe me një fjalë kanë testuar edhe sa jemi ne të vendosur të hyjmë në proces në cilin ata do të jenë aktiv, por në anën tjetër do të kenë edhe një lloj të kredibilitetit tyre të përfshirë në këtë proces. Pas vlerësimit të asaj që na kanë pa që kemi një dedikim mjaft madh, por edhe është një nevojë e madhe, atëherë kanë filluar që të jenë më aktiv në një proces në cilin na kanë ndihmuar si me përpilimin e dokumentacioneve teknike, pra mënyrën se si të aplikohet dhe mënyrën se si do të shkohet, po ashtu edhe në mënyrën se si janë praktikat më të mira për revidimin e listës esenciale. E përmendi edhe Saranda, për shkak një praktike mirë ka qenë edhe të nënshkruhet një deklaratë në mbetim për mungesën e konfliktit të interesit. Mandej ne kemi shtjelluar atë më shumë dhe kemi kërkuar nga Agjencioni Antikorrupsion që të jetë pjesë e këtij procesit dhe po ashtu të vit na ndihmoj, na këshilloj, të këshilloj anëtarët e komisionit se çka mund të jetë konflikt interesi apo jo. Pra dhe këtu kanë qenë zyrtarët, jo gjithçka është konflikt interesi, mirë po dhe në qoftë se ka një konflikt mundshëm, ai konflikt ai pamundson të vinë apo është një mundësi e cila ata duhet hekin dorë nga një konflikt i mundshëm interesit. Pra ka shkuar një proces i cili nuk ka pas idenë e ndëshkimit ndaj dikujt, por një ide e cila kemi tentuar që procesin ta marrim sa më me përgjegjësi të lartë brenda njerëzve të cilët punojnë. Ajo mandej çka është bë, është arrit që të kemi edhe punëtori apo workshope nga ekspertë e OBSH-s, të cilët kanë ardhur dhe kanë bajt takime traditore me anëtarët e komisionit, duke u shpjeguar pak për detyrat dhe përgjegjësitë. Dhe ne kemi filluar të themi nga ajo pjesa më bazike, kur thash detyrat dhe përgjegjësitë, është për arsye se për shkak që nuk u bëse një kohë gjatë revidimi i listës esenciale, ne nuk mund të themi që kemi fituar një përvojë disa vjeçare që mos t'i përsërisim gabimet. Prandaj është e rëndësishme që në këtë fazë ta kemi edhe një ngritje të kapacitetit analitik, por edhe të përvojave të marrëra nga vende tjera, që mos të him në cikle të gabimeve të cilat mund t'i bëjmë ose që janë fillestare. Këtu pra sot nuk e pas me përfaqësues në OBSH, që më duket se ka udhëtuar jashtë vendit, por duhet ta falenderojmë për një gatishmëri jashtëzakonisht madhe të zyrës saj në Prishtinë, për me ftu edhe me pru ekspertë të rangut të lartë, të cilët jo vetëm që kanë ardhur deri më sot, por po ashtu pas trajnimeve janë zotuar se do të vijmë prapë, e po ashtu edhe në tema diskutabile, të cilat do të kemi përplasje profesionale ndoshta, në atë se a duhet zgjedhur ky bari apo ai bar, prapë na u kanë dedikuar që t'jen pranë neve dhe të na ofrojnë një ekspertizë ndërkombëtare mbi çështjet të cilat janë diskutabile. Kjo pak sa i përket procesit. Tash pak sa i përket asaj se
jemi në një proces që do të ketë vështirësi. Ne e dim që banat cilat janë blenë në shëndetësi për një kohë gjatë kanë pas një çmim të jetë lartë. Lista esenciale nuk e ka plotësu nevojën ose nuk ka reflektu mbi atë se çfarë ka rritë bëj industria për vite me radhë. Pra pacient jemi mjetur në një situatë kur një listë esenciale cila ndoshta për një kohë ka qenë e mirë, është ardhur në një situatë ku ajo ka mbetur shumë vite më e vonshme sesa ajo e cila ka progresuar qoftë industria, qoftë shkenca e shëndetësisë në mënyrën e trajtimit të pacientëve. Krejt kjo i ka disa efekte. E para, pacientët nuk janë të kënaqur. Pra nuk marrin një barë e cila është më i miri për ta. E dyta, ka një problem që nuk është kost efektiv. Pra ne nuk blem barat se cilat kanë efektin e njëjtë dhe kanë kost efektivitetin më të lartë. Dhe e treta, ju kemi dhënë fuqi disa operatorëve ekonomik duke mos reviduar listën esenciale, pra me një fjalë kemi bllokuar edhe konkurrencën në treg. Duke ju dhënë mundësi që operatorëve të hyjnë me produkte të reja, konkurrojnë me produkte të reja, na përfitojmë qoftë si buxheti i shtetit, por në anën tjetër përfitojnë edhe pacientët, realisht kënaqëmëria është më e lartë në gjitha punët. Kur kemi filluar procesin, kemi pas shumë zëra kundër, jo kundër kuptim mos e revido, po problemin se është një proces shumë i vështirë, keni me pas shumë problem, nuk është bërë që nga viti 2012, keni me pas ndikimet mëdha të industrisë e kështu me radhë. Për këtë arsye edhe kemi bërë një komitet që Saranda quajti gjigant, i cili realisht është mundu e ka pas këtë idenë e përfaqësimit sa më të madh të njerëzve në mënyrë që debatohet sa më shumë. Ndoshta kur të kalohen 2-3 vite apo 2-3 cikle të revidimit listës, ne do të arrijmë që ta mbajmë një komitet për 15 veta. Për arsye se do të dijem pak, do të bëjmë praktikat e mira, do të krijojmë praktikat e mira, do të ketë involvim gjitha palëve, do të arrijmë, do të dimë pak rezultatet që i presim. Për momentin ka një konfuzion të madh rreth asaj se çfarë do të del nga kjo listë, se nuk kemi pasur një kohë shumë gjatë. Çka unë mund të them është që konsideroj që jemi me fat që është një proces cilin e kemi hapur shumë. Po besoj që Instituti Kolumbus ka marrë pjesë në takimet e komitetit, e di që ka pas edhe organizata tjera jo qeveritare të cilat kanë marrë pjesë, por ai kemi ftuar gjithë që të na japin jo vetëm ekspertizën, por në anën tjetër edhe të ngrisin nivelin e përgjegjësisë të anëtarëve të komitetit të cilat janë brenda. Ky fundi fundit është një proces delikat, qoftë në aspektin shëndetësor, qoftë në aspektin e buxhetit. Ministria e Shëndetësisë gjithnjë ka pas probleme me një buxhet jo të madh. Në faktin kur ja shton kësaj se ai buxhet blen barna edhe më të shtrejta, se sa që duhet, na lën në një situatë tepër më të vështirë se sa që kishim mundur mu qenë. Prap apeli im, ndoshta edhe çka pres është që të kemi një proces që ta ketë një gjithëpërfshirje gjithë akterëve cilët janë të interesuar për me pa më mirë. Kjo gjithëpërfshirje ndoshta na ngadalson, ashtu siç na kanë ngadalsuar pak me disa javë, mirë por nuk na lën që të gabojmë. E dyta është që të kemi një listë esenciale e cila i përgjigjet nevojave të spitaleve dhe pacientëve tonë. Edhe realitet ajo që ka pres nga kjo është një listë esenciale që i plotëson nevojat e pacientëve e jo nevojat e planeve të biznesit të ndonjë kompanie. Jemi të interesuar që ta kem një qarkullim të banave në spitalet tona që i marrin pacientët tonë, e jo një qarkullim të biznesit të ndonjë kompanie e cila ka nevojë ta shes një barë të caktuar. Kjo nuk mund, ne kemi filluar këtë proces, për arsye se është obligim jon institucional. Kemi ftuar BSH-n, kemi ftuar OJC-n, kemi ftuar Komisionin Parlamentar për Shëndetësi, pra jemi mundu që ta hapim derën për gjithë njerëz që mendojnë se e para kanë një përvojë gjatë në këtë sektor, ose e dyta mendojnë se kanë një zgjidhje për problemet e caktuar. E mira është që e kemi një
një pozicion krahasus. Dhe organizata botërore e shëndetësisë duhet të mirë si e tillë. Është një pozicion i cili ndoshta idetë tona të cilat ne i kemi për momentin, dhe që i marrim qoftë nga Maqedonia apo nga Shqipëria apo nga Malizi, na japi një. Të nderuar shikues, kemi ndjekur kështu konferencën e organizuar nga Instituti Columbus rreth listës së barnave esenciale në vend, ku Ministri i Shëndetësisë ishte duke e mbajtur një pjesë të fjalimit në këtë konferencë. Ndërkohë, tani lidhjen e drejt për drejt do ta kalojmë tek Ministria e FSK-s. Atje Ministri Rustem Berisha është në konferencë me Ministrin e Mbrojtjes të Malit të si Predrag Boshković. Ndjekim këtë konferencë dhe kthehemi sërish në studion e hapur. Bisedojmë dhe të kemi edhe bisedat rreth antarësimit të Ministrisë së Forcës së Sigurisë me kartën e Adriatikut A5, pse mos jetë që të quhet A5, po mos të quhet në të ardhmen kartë e Adriatikut A6, që jo edhe A7 në të ardhmen. Unë edhe njëherë e falenderoj Ministrin Predrag Boshković për vizitën, për bashkëpunimin, dhe jam asë i bindur si ne në të ardhmen do të jemi edhe shembull i bashkëpunimit në rajon. I ovom posjetom da doprinesem stvaranju što boljih uslova u regionu za bolje promovisanje naših zajedničkih interesa i sagledavanje naše evropske i evroatlantske budućnosti. U Prištini ono što je činjenica jeste da su odnosi između Kosova i Crne Gore zaista doprinesem visokom nivou stvaranja, ali smo se i danas saglasili u ovim razgovorima da mogu biti još bolji i da možemo naći zajedničke tačke interesa kako bi promovisali i da upravo naša susjedska saradnja bude primjer. Ono što je činjenica jeste da jedan novi posred Crne Gore, što sam već kazao, a našim zajedničkim stremljenjima se i danas saglasili u ovim razgovorima da mogu Crna Gora kao najnovija članica NATO-a je neko ko je veliki advokat svih u regionu, susjedska saradnja politike otvornih vrata NATO-a. Jednim tim želimo da damo primjer za ono što smo mi prešli u jednom zahtjevnom putu reformi. Crna Gora kao najnovija članica NATO-a cjelokupnog društva je neko ko nije nemoguć proces i za ostale u regionu i gledajući sa neke pozicije jedne male države na Balkanu, zaista smatramo da je perspektiva cjelokupnog zapadnog Balkana u evropskim i evroatlantskim integracijama, jer samo tako možemo zaključiti i poraditi sve veliko državne projekte koji su nastali nije nemoguć proces za bivše Jugoslavije s jedne strane, a s druge strane sa neke pozicije jedne male države na Balkanu, kraju krajeva posvetiti se onome što je naslušna potreba čitavog regiona, to je ekonomski i demokratskim integracijama, jer samo tako bolji socijalni status svih građana. I upravo je to jedan glavni cilj naše posjete danas u Jugoslavije s jedne strane, da pokažemo da smo jedan iskren prijatelj i na kraju krajeva posvetiti se onome što je zemlja koja želi da prenese sve ovo ekonomski i demokratski napredak, evropskih i evroatlantskih integracija i da napokon čitav region krene jedan glavni cilj naše posjete danas putevima integracije, odnosno da pokažemo da smo to je jedna poruka ovog našeg današnjeg zajedničkog sastanka i sastanka koji osim sa evropskih i evroatlantskih integracija predsjednikom, premijerom, a na kraju krajeva krene, imat ćemo i posjetu sjedišta putevima integracije, odnosno podignuti crnogorska zastava. To je jedna poruka ovog našeg aktivno učešće u KFOR misiji ovdje na sastanka koji osim sa htjeli da damo jedan doprinos predsjednikom i premijerom, na kraju krajeva Crna Gora shodno svojim resursima i kapacitetima značajno doprinosi međunarodnim misijama, obzirom da je Crna Gora uzela aktivno učešće u nacija i ovdje na Kosovu. Ali u svakom slučaju glavni cilj jeste promovisanje dobrih bilateralnih regionalnom miru, jer dvije susjedne zemlje, svojim resursima, još jednom kapacitetima značajno doprinosi međunarodnim misijama koje su pod okriljem i NATO i Ujedinjenih nacija i Europske unije. Ali u svakom slučaju glavni cilj jeste promovisanje dobrih bilateralnih odnosa dvije susjedne zemlje, dvije prijateljske zemlje. Još jednom veliko zahvalnost vama, ministre. Mislimo da je to unutrašnje pitanje Kosova. Crna Gora ne dozvoljava da se drugi miješaju u naše unutrašnja pitanja, niti se mi miješamo u unutrašnja pitanja susjednih zemalja, tako da to ostavljamo prije svega ljudima u Prištini da sa svojim glavnim partnerima
to pitanje Mislimo da je to rješavaju unutrašnje pitanje Kosova, Crna Gora ne dozvoljava da se drugi miješaju u naše unutrašnje pitanje. Vi znate, kao što sam već ponovio, da Crna Gora je veliki zagovornik, tako da to ostavljamo prije svega NATO, ali podržavam i ostale ljudima u Prištini da sa svojim i prihvatamo i respektujemo sva ona drugačija mišljenja. Të nderuar shikues, kemi ndjekur kështu pjesë nga konferenca e ministrit të mbrojtjes të Malit të Zi Predrag Boshković bashkë me ministrin e FSK-s Rustem Berishën. Ndërkohë ju kërkojmë falje që përkthim nuk kishte tek ministri Malit të Zi, mirë po besoj që në edicionet e radhës do ta kemi të sinkronizuar në gjuhën shqipe edhe fjalimin e ministrit malazez. Ndërkohë këtu po e përmbyll të studio të hapur për të takuar bashkë me lajmet e orës 11. Qëndroni me ne.